Në protestën e 8 përpara Bashkisë së Tiranës, opozita kërkon dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Ashtu si në protestat e shkuara, në drejtim të institucionit publiku hodhën bomba Molotov dhe protestuesit e akuzuan Veliajin si hajdut të taksave të tyre. Thirrjeve të policisë për të mos hedhur Molotov, protestuesit nuk i dëgjuan, duke hedhur në mënyrë të vazhdueshme lëndët shpërthyese. Antari i Kryesisë së Rithemelimit, Belind Këlliçi, tha se këto protesta do të vazhdojnë, dhe se sipas tij, vjedhjet e zyrtarëve të Bashkisë së Tiranës sa vijnë dhe thellohen. Kemi zbuluar me fakte dhe dokumenta të pakontestueshme dy hajduk të tjerë, Arben Malokun, kryetari i Njësisë Zallerit, drejtues politik në Zallerr, ka marrë 70 milion euro tendera dhe ne ndërtimi nga Bashkia e Tiranës. Kujtim Qepalia, Tmerri i Dajtit, 55 milion euro tendera dhe ne ndërtimi për familjarët e tij. Ditën e mbil do të dëgjoni personazhe të reja, hajduk të rinj të rrohen në Bashkinë e Tiranës. Nëse ta mendojnë që kemi harruar, nuk i harrojmë ne. As Erjon Rapajn e kombinatit, as Ermal Kapanajn, as të dokushin e pronave qytetit, nuk i harrojmë, sepse i kemi pasur përballë në pushat. Këlliçi premtoi se në vazhdim do të publikoj dokumentat të tjera të cilat vërtetojnë vjedhjet e Veliajt në kurrisë të qytetarëve. Ditën e mbil do të bëjmë publike të tjera dokumenta. Dokumenta që kanë të bëjnë me inceneratorin e Tiranës, që kanë të bëjnë me një nga mashtrimet më të mëdha të Veliajt, ato të studimit të IPC-së dhe Bankës Botërore, të cilin ai e tund me krenari si dokumentin me cilin ka shkuar dhe i ka paraqitur projektin e tij për inceneratorin Qillit Bashkiak. Thirrje kundër Veliajt pati edhe nga aktori Medi Malkaj, i cili dënoi aktin e martesës së dy grave në tarasën e bashkisë. Më thoni sa shqiptarë quan për atë turpin e madh që u bë këtu në këtë bashki. Martesa e një çifti lesbike. Edhe turpi i madh, njëra kishte një fëmijë në dorë. Është skandal. Ne e pranojmë të keqen me shumë dashuri. Protesta e radhës kundër Erjon Veliaj do të mbahet të martën e javës së ardhshme në orën 11. Ashtu si çdo herë tjetër pas protestës, ekspertët e kriminalistikës kyrën dhe ngjarjen duke mbledhur prova për aktet e protestuesve për t'ia referuar më pas prokurorisë.